Një biznesmen kafeje është ekzekutuar në një atentat të ndodhur në orët e vona të mbrëmjes së të hënës së 4 qershorit. Viktima Vasil Dervishaj, pronari i një lokali në Vlorë dhe supermarkets në tregtinë e kafes, u ekzekutua me breshuri plumbash nga persona ende të paidentifikuar. Ngjarja është shënuar në orën 22:50 minuta në zonën e njohur si ish kombinati Peshkut ose Lagja Pavarësia. Dëshmitarët nga vendi i ngjarjes kanë pohuar se dëgjuan breshuriarme që janë derdhur mbi makinën e viktimës. Viktima ka qenë në një makinë Ford me targa italiane OD476AF dhe mendohet se është qulluar pranë derës së makinës. Xhami i parm dhe xhami i pasagjerit në krahun e majt janë thyer. Zyrtarisht policia rezervohet të jap detaje, por burimet thonë se bëhet fjalë për pritë ndaj viktimës. Viktima mendohet se ka shkuar të qulloj me armë një person tjetër, ky i fundit mendohet se ka qenë vet i dytë. Në momentin që ka pikasur dervisha që mbante një shotgun në dorë, e ka qulluar me breshëri duke e lënë atë të vdekur. Të paktën ky është versioni i dëshmitarëve që kanë qenë në vendin e ngjarjes. Mbas mendohet se autorët janë larguar me një automjet tip Benz me portobagazh ngjyrë të zezë. Policia ka ngritur grupe kontrolli për mundësuar arrestimin e autorëve. Një nga pistat e hetimit është edhe trafiku i drogës për të cilin biznesmeni ishte proceduar disa vite më parë, por duket se kjo çështje kishte mbetur në kuadër të procedimit policor, pasi 29 vjeçari nuk rezultoni dënuar nga gjykata. Në këtë lagje Vasil Dervishaj ka edhe shtëpinë. Viktima është babai një fëmije të mitur, ndërkohë nuk ka ende asnjë të ndaluar lidhur me atentatin e ndodhur mbrëmjen e dieshme në lagjen Pavarësia. Policia e Vlorës ka marrë ndërkohë në pyetje 20 persona dëshmitar apo persona që mund të ndihmojnë në zbardhjen e atentatit ndaj Vasil Dervishajt, 29 vjeçar. Në atë zonë, në një rrugicë mes pallateve, nuk kanë funksionuar as kamerat e sigurisë, të cilat mund të ndihmonin sadopak në gjurmët e autorëve. Policia zyrtarisht nuk ka dhënë ende asnjë pistë hetimi lidhur me vrasjen dhe është treguar e rezervuar në dhënien e detajeve. Ndërkohë gjatë kësaj të martë janë zbardhur detaje të reja nga krimi. Një automatik është gjetur rreth 30 metra larg vendit ku ndodhi vrasja e Vasil Dervishajt. Nuk dihet se kujt i përket automatiku, pasi 29 vjeçari është vrarë me pistolet dhe burime nga ekspertiza mjeko-ligjore tregojnë se plumbi që i ka shkaktuar vdekjen ka qenë ai në kokë.